Mirëmëngjes të gjithëve, nisim të edicion informativ me një lajm të fundit. Partia Demokratike përjashton përgjithmonë nga radhët e saj ish liderin historik Sali Berisha dhe tet antar të Komisionit të Rithemelimit. Mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike që nisi në orën 19 të ditës së djeshme përfundoi rreth orës 3:30 të mëngjesit të sotëm. Gazetari Eugene Mustafaraj ka mësuar se kryesia ka vendosur përjashtim përgjithmonë nga PD, të ish drejtuesit të kësaj partie, Sali Berisha. Kryesia e PD-s gjithashtu ka vendosur përjashtim përgjithmonë nga partia edhe për 8 antar të Komisionit të Rithemelimit, Bujar Nishani, Flamur Noka, Albana Vokshi, Edmond Spaho, Arben Ristani, Klevis Balliu dhe Keltis Kruja. Vendimet e kryesisë për deputetët e grupit pritet që shumë shpejt të votohen edhe në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, Sali Berisha dhe Lulzim Basha do të thiren në prokurori për të dëshmuar rreth protestës të dhunshme në selin e Partisë Demokratike, ndërsa mësohet se nuk është ngritur asnjë akuzë ndaj Flamur Nokës dhe Gazmend Bardit. Prokuroria e Tiranës heton në dy pista kryesore, dhuna e ushtruar nga protestuesit në drejtim të selisë së Partisë Demokratike dhe pasojat e ardhura si shkatrim prone, si dhe përdorimi i lëndave të panjohura në drejtim të protestuesve para ndërhyrjes së policisë dhe dhuna ushtruar në drejtim të tyre. Ka ndruar jetë presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli. Lajmi u bë publik mëngjesin e kësaj të martë nga mediat ndërkombëtare. Këto të fundit citojnë zëdhënësin e Sassolit, i cili njoftoi se kreu i Parlamentit Evropian u shua rreth orës 1:15 ditës së sotme. 65 vjeçari David Sassoli ishte shtruar dje në spital si pasojë një komplikacioni të rëndë dhe mos funksionimi të sistemit imunitar. Detyra e tij në krye të Parlamentit Evropian do të përfundonte pas pak ditësh. Jeta e David Sassolit ka qenë ndarë mes gazetarisë italiane dhe politikës ndërkombëtare. Rikthehemi tek informacionet kryesore, edhe pse u arrestuan me bujë të madhe, gjykata ka lënë të lirë 4 të arrestuarit për skandalin e publikimit të listës së pagave të 680.000 qytetarëve si dhe të dhënave të tjera personale. Rezulton se eksperti i IT-së së tatimeve Eni Qiriako ka bashkëpunuar me prokurorin. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar një sër shkeljesh dhe mosveprimesh në institucionin e avokaturës të shtetit, duke filluar që nga mungesa informacioneve dhe mosmarja e masave me biproceset në arbitrazh. Humbja nga pala shqiptare i ka shkaktuar buxhetit të shtetit 388.5 milion euro. Raporti i Gjykatës Evropiane të Auditorëve shprehet kritik ndaj shfrytëzimit të financimeve të BE-s nga vendet e Ballkanit Perëndimor për përmirësimin e sundimit të ligjit. Raporti evidenton se në të 6 vendet e rajonit, përfshirë edhe Shqipërinë, 700 milion euro të investuara nga BE nuk kanë dhënë rezultatet e pritura. Shtetet vijojnë të kenë probleme me korrupsionin dhe pavarësinë e gjyqësorit. Ishin këto disa nga informacionet kryesore deri në këto momente, por më shumë lajme në koreale ju mjafton të klikoni në abcnews.al. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.